përshëndetje. Po shpejtoni për provim, a? Po, patjetër. Më fal që ndërpres pak. Çfarë degë jeni? Po çoj Keltul vit i dytë dita. Si ke emri? Rostem Muhadri. Nga Kuks. Nga Kuksi? Po. Jeni frekuentues si rregull? Rregullisht. Si keni dalë tani? Mia. Mi jo kes. Jeni dhe tani i knaqshëm për diçka. Vet punon? Jo. Ja. Fatalisht jo. Çfarë dëshira ke? Marëm të e pas taj si djetë jetës së të si do vinë gjamët. Edhe sa provime ke për dhënë? Kam edhe, sot kam tretin, kam edhe dy pas taj. Me pushime ku do shkoni? Pushime, kismet, shofim nga dursi, kemi edhe ta njës të këshonë. Tu në Shqipëri do? Po, në Shqipëri, Shqipëri. Se zakoni shqiptarët të imbirin lekët dhe i... Ja, ja, këthe e dorim këti. Këtu në Shqipëri. Shqipëri, pa tjetë. Mirë, shumë bukur. A beson të psikologu për shembull në qoftë se ke ndonjë problem, do shkoja te psikologu apo do besoja më mirë te ndonjë shok? Ti tregoje një problem që mund kishe. Në të drejtën edhe te psikologu, jo që s'besoj, po te shoku. Të dyja mendoj. Të dyja mendoj që mund të jenë të arsyeshme. Kesh dy mendime, është më mirë. Kisha më shumë, po pastaj nxjerrish konkluzionin. Tani po shkon për provë. Tani, direkt. Shko atëre, faleminderit. Faleminderit.